çështja e menaxhimit normal xhami të tilla, edhe në vendet, po themi, të tjera islame, e drejtojnë më shumë se sa një prijes, po themi një imam, pra 2, 3, 4. Dhe është më se normale që njëri prej këtyre të jetë edhe një turk. Ne imam turk në Shqipëri, kemi edhe në disa xhamia tjera, pra nuk është ky rasti i parë që po vjen një imam turk. Ne kemi në xhamin e Kalas së Krujës prej vitesh, që është një imam turk, pra është kuadër të një marrëveshje të mëparshme që para që të vjen fryma Gülen në institucion komunitet musliman, pra këto raporte për inerci kanë vazhdu, janë edhe në disa xhamia tjera, pra që vinë, po themi, me faza të ndryshme, dhe ardhja e ti nuk është se përbën një, po themi, një lajmë ekstra, po themi, është në kuadër të bashkëpunimit, me i fjalë që do jetë, me i fjalë, aty ka vend për shumë që të punojnë, kështu që nuk ka fenomen për të shqetësuar, absolutisht.